Dueli në esër më lapi Dugajini që do të zhvillohet për orës 16 në stadiumi Zahir Pajaziti në Podujev, hap kaptinën e re të vazhdimit të kampionatit në elitën e futbolit ton, pas pauzës gati 3 mujore për shkak të pandemisë e koronavirusit. Skuadrat në forma dhe mënyrët e ndryshme janë përgaditur për përbadhe të reja. Takimi lapi Dugajini do të tjetë mirë për të vlerësuar nivelin aktual të formës sportive dhe fizike që i kanë këto dy ekipe vështirë se mund të pareqikot se si do të luot për faktin se ende nuk e kemi një pasyur të qartë të gjenjës e futbolizve. Bazuar në rënditin në tabel të rivalve, fondin e futbolizve dhe potencialit që kanë pritet që lapit të rikthet me fitore, non se duka gjinin do të vazhdoj beteje në vështirë për mbjetes nga një gjiru në tjetërën edhe pse për të egzistojnë vëtëm gjasat teorike. Të shtunë në program janë dy takime, Feronikeri Vushtria dhe Drita Flamurtari për unë i kjeri këtë punë të letë me vushtinë të cilën mund të ashpëtoj vetë mrekulia. Drita ndjekë se më afer të liderit Balkanit nuk ka alternativ tjetër pos fitores në përbali me flamurtarën e rezikuar. Në Gjiran, zdo men se loje do që të luftuar dherën e fund për rezultat të favorshën për të dyja palet. Të djerën Gjiran në njësë të, të përmbydhën takimet Gjiranit trepqa të dhe të Balkanit drënicë dhe Prishina Ferizaj. Në këto balapashime me shumë të drejt pritën që favorit të jenë skuadrat një koqire, të cilat edhe pritën të arsitojnë këtë epitet. Të gjitha ndeshet fillojnë në orën 16 me preashtim të takimit Prishina feriza që zhvillot në orën 18.